Në ditën ndërkombëtare të turizmit, zona më afër turistike e qytetit të Shkodrës, pikërisht ajo e Shirokës, është në pritje të investimeve madhore, e megjithatë deri atëherë, shkodranët duhet të shijojnë këto pamje, të cilat nuk janë as pak të përshtatshme. Kjo perle natyrës që i është ofruar Shkodrës, është padyshim shembulli më i mirë se si dora e njerëzit degradon çdo ditë mjedisin e përbashkët. Shto këtu dhe faktin që miliona euro financime janë ofruar për zhvillimin e kësaj zone. E megjithatë, parat është njësoj si kur të jenë humbur në ujrat e këti liqeni, pasi asnjë efekt nuk është ndjerë në zhvillimin e ti, vetëm se pamja e ti ka degraduar dita ditës para syve tanë. Kjo mëse shumëti për shkak të neglizhencës institucionale dhe një menaxhimi jo të efekt shumë të një prej zonave më atraktive turistike të qytetit të Shkodrës. Ndonë se projekti zhvillimit të zonës u lançua këtë vit, zbatimi ti me siguri do kërkoj edhe disa vite. E ndërsa koha kalon, liqeni Shkodrës vion të ngushtohet çdo ditë nga abimësia dhe ndotet nga ujrat e zeza, të cilat jo rallëherë dalin në sipërfaqe.